Me ja 7 copa, dhe 150 copa, kjo më raca autoktone. Më shumë kjo racë sa ma tepër është më mirë. Tu unë dal në gurbet, ku të bëj 2 muaj e gjysë thaj na fill. Mu më thonë 1000 euro copën nuk e shes, se kom të Marokit. Trashëgimi, shumë vjeqare. Prej gjyshit, baba, axha dhe dhe të unë. T'ja kom nisë të fillim një herë me ja 7 copa, tani prej 7 copëve, dhe të shtu. Dhe 150 copa janë të mëdhaja, 30 kingja janë, diçka që kemi nasë vjetë. Ka interes, interes shumë dhe jam merakli i teve. I kësaj racën pak. Po, në ishve pa jenë në vend tonën, në shpi tonë, që kjo numër një, kryesorja. Po, numër gjithsej më konë 200 copa, unë sa më mirë. 200 më e met me bo, vitin qetë veç. Mas me shit kingja me bo 200 copa.